Qorre dreq. Shi, ej, shifni goca botë, shi si ikën çingo, shifni çingo. Jam për çingo sot. Bëj shaka se nuk ikën çingo, jo se, do t'ja tregoj unë, po prit. Wow. Ka mundësi se s'mu ndave je gjithë jetën mbas Mirë, bythës time beto, të rrish. beto për kokë familje se s'ke marrë E, telefon. gjithë jetën pas bythës time të rri, ky dreq, i na stresoj jetën. Njerëz të iki për çingo sot. Jam direkt për çingo. Çe ke bërë të. Woo! Shkona një vi. A do, Goca mos i shkruani! a do ikim këto telefon të shoqe vetëm? O, vlla, Goca kaj. mos i Ej, shkruani! Pash familjen. Përgësa të mbytën fejmë atë Pash drejt, familjen e plak shiqyr një time që ja pash i herarin, se mori telefon, mori ja mylla, mori prap ja hapa, ha ça ki, hajt takoj tha. Ku je thash për 3 minuta në qendër, hajt takoj tha. Mira, kemi vape këtu. ku Paska keni i shoqe me vete, shiqyr që ja pash i herarin kësaj ja qifsha mo. Më rëp shtëpi shiqyr që ja pash i herarin. Me çik pa fumu se do Shi ça dali. ça gjej këtu do me marr. Do dali çik. Ej, po ku shkon kështu mër burra, s'ke rroba? S'ka, në bëjnë Ku rrobë. je kështu e zbulume nudo? Me parfumin e Grecës, lani çik. Si e moti shkërdheu robi harxhove 200 herë shkrepi o debile. Njerëz e më që jemi vjera byth. Ej, tash. pash familjen gjo E, këtu. byth, Gjo këtu. Grecë. Gjo këtu. Po s'ma ke bë kët, nuk të fol më. Mirë. Po ti je xheloze ku më bën ti Dit mua. një. Ti s'më bën asnjë femër mu. Beto që beto ti s'do ti i thua saj po ç'a do me atë i është gay. Se di ç'a si thua. Ah, Lani çik tash se do dal pastaj në klub. Era byth Grece vje më pëshpinë. E njerë çuni live-in 10.000 veta se do bëj Greca twerk. Çoni 10.000 veta çuna se do ja jap ngoj live. Mirë, okay, jo ngoj, në dorë. Maj vetë në dorë. Qa japësh Lucin? Tash e, Lucin! tash e merë se ka problem. A do më japësh Lucin? Fillim, fillim e ka pasi çik keq. Goca, do më japësh Lucin! Prit ta shohim Lucin këtu sa veta jemi. A do me ta nxjerr live? Hajt. Beto. Hajt, pa, hajt, qoe, ha. Ta shohim Lucin e Grecës. A t'ka marr malli për mua i qifsha rob. Ore, ti s'u ndaj jetë. E, a, goca, më merrni të martocën, a qavi bythën, më shtëpi, s'ta Mirë, u nda. okej, për kokë familjes, ja qifsha motrën i vdek ça të ketë në shtëpi rrecit nëse më ke marrë ti në telefon apo të ka marrë unë. I vdek. Ti! Beto, Po kok babit, më vdek halla. po të plasi kartje ke hallën kur. Babin se do s'do me pa me sy do me i qiro, po. Babi ti do me i qiro, ça të bësh të ka rënë për pjesë. Qa keni gjë interesante këtu makinë për ndihmë? Ça kam, shyer. Ua, pas ka orë më shtëpie. Ça s'kam në gjë. Ua, gjallë qeka kjo. Ua, si më lagu ajo shoqa më i shia rob sa ashtu pas ka pas. S'kam asnjë gjë. Qa i ke këto? Ua! Lej aty po Le, për të në vërë pak. Ej! Mirë, okay, I'm sorry, I'm sorry. Veç lej këto si... Jo, jo, për Pa, ti, ha, për le, ti. mos bëjmë kështu si vari karsa, por Leshe, sikur kena oj, lek. o goca, pas keni grecën dhe kis më shtëpie. Mos bëj sikur kena lek se i qive robët. A, man, ishi për kokë. fa. O goca, shifeni, A, moj, mos goca. bëj kështu. Mos Goca bëj. e grecë le kisti. 200 euro jam, po mos bëj kështu. 200 euro. Mos ma, pasha Allah, mos ma grabitën e 50, se je për qive lan. Ja morat një 500 që. Tash familjen, mos ma grabitën e 50. Me jep që telefon. Da kontrolloj. E, mirë, bëj ca foto, se mbeta me këta iPhone 10 Max. A, do 10 max. Mirë, bëj ca foto me telefonin tënd. A do një iPhone 17. Do ma blesh? E kam këtu rezervë, Për të se, shoh mirë. se përdor, po Po e. e ke të bytha jote e ke. Mashtrus. Po iPhone 17. Ha. Po tall, karin ti E, se, më jep për mu një se, iPhone. unë se përdor fare këtë. Se s'kam një iPhone. Ja, po ke, fsharat. Përshëndes Pinjollin. Ja ku e ke, ja ku e ke. A do me ta dhën? Po. Prit, mos... Mos... Një jam e bukta të le. Hajde një sekond. A, ke të shpis aty. Ta lëviza ma... Ta lëviza makinën, se kishe zënë rrugën, po u laga, u bëra ujtë e sendilja jote. Jemi live, kemi 3000 veta. Ku po ik? Ku do takon? Hajde ktheu këtë mrapa nga lagja. Hajde mrapa nesh. Ikja ti je unë. Ha, rri këtu, Jo, më ti. Do vi mrapa nesh, e maj telefonin këtu live. Po thuj që jena live, hajde themi ty jena live të tjerë të para. E pash familje, po s'ma ke bë këtë do të shaj. Ma është brythën. E! Se jam live, hajde takohemi aty. Jam live, hajde takohemi aty. Hajde mbrapa pra. Hajde mbrapa nesh. Hajde se jam live tash. Po s'ma ke bë kët me rob shtëpie do të shaj për ditë live. Ama boj emër sy. Kena një një? Sa e mirë ajo. Pa edhe edhe lidhur më por se s'ka mundësi. Po zgjidhe ti, pa që çuni je ti? Ta zgjidh, po se më shumë marrën rob shire që i marrin tjerë. Jo, po çfarë do ti, do? Ta marr për nuse direkt, po që gocë e mirë kët, me rob shtëpie e marr për nuse. E, Po se kam na shumë çavi lushnje. bythën ky, për Çava. zotin. Po se çova në lushnje direkt, po s'di çfarë të them. O, ere vlla, qa bën ti? Tregoj çik shalqit e lushnjes, tregoj pas. Goma, e! Unë kam vetëm Martin Si ka mundësi që E, përfundon. jo, Greca, më jep një iPhone, më Greca, më jep shtëpie. Po merre 17 në gojë po për deshe. Jo, unë ato si bëj unë ato sene, ato... Mirë, veç mi bjer me dorë. Pra. I ke pirë, qa lucit? Po pra, mi bjer me dorë, Luci, ta po, jap po iPhone. Luci nuk shifet, do stetoskop. Me ta pa me stetoskop. Betoheti që do pa me stetoskop. Mos bëj si ajo çikita se i shiva Me rrot fillova stetoskop. ja hapa thasat, zekar jam. Ua, që thes do hapësh? Rri pra se jam Thesin rrotar. e brekve. E di ti që jam karu, po ma dha Po truri, po unë, rri mirë. ata e di, unë e di publiku këtu, e di gjithë mileti që je, ashtu pa me jetë. Hajde, hajde se kam i çik muhabet me ty tash, unë çaj ke bë vetes ti. Ikre pirlu. A do ulemi në i vend? Bujar. Po, ku do ikim? Hajde, Do ulemi. ikim aty? Ha? Mos përmend emër se ku Po. do ulemi në i vend. Tani aty. po. Ku e ti? Ha, më si boti. Dhe vodka savër. Po pra, Ah, po fra. ti ku aty te vodka? Po. Si the atëherë vodka savër? Kush tha vodka savër? Mashallah. Ua, kjo është si vje. E, jo, go. E shyshy, inshallah. Shi qa pilote e ketë gru në kërrence. Pse ama bëre gruta hë kisha zemrën që gjyrë që ta pash hajrin një herë i shifsha rob se ma nxive jetën. Greca toke? O të shifsha raz. Ej, po ma bëre kët, jo këtu, po ma bëre kët me rob shtëpie Do ma blesh iPhone-in e fundit më bosh Po s'ta kam ble, po më shaj. Po jo, jo me bë kështu si. Mi hajt ma blej tash, po s'ta bërë Jo. tash më bosh ty Po na ta jap këtu, no. Ata jo, Po jo, jo. ata ke përdor ti e duk kështu në kutia. Po jo me bë, jo me jo Jo me bë kështu si kurva ti thosh asaj pranoj sa ti marr iPhone-in dhe le pra. E, pranoj se të marrë që iPhone-in këti. Thuj asaj kur të vish Greca ra dashuri me ti. Po jo tash jo, po thuj kështu kështu, e di sa çuni mirë është tregoj që s'du m'ja ditë për asnjë gocë tjetër, nuk flas me gocë. Sa e mirë Po, që po, ta po. haksha makinën me gjithë timon o zot. Ti veç makina ha, se gjatë tjetër s'ha ti. Mi që ha makina, bërë si bulldozer. Grec makinë ngrënë si. Po ajo është e mirë, por po, po ti je si dreqi. Mos i drejt që më keti me mua. Je pa, je pa dhe ti far pidhi. Jam bërë tash do bëj hundën unë. Ja, rob se do bësh ti fiks për Rrite çmimin, mos e maj më 50. E kam Do 50 e mba ti, e kam pak më lart. sa ke 100. Tallje. Ah. E shikoj të bëj hundën o Greca. Po, tash i kur të bësh unë dhe i qish rob dhe marrësh pa dur. Qa ke? Qa? Goca mos e shkruaj. O, Goca mos shkruani, bash familje. Goca, mos e shkruani, Sa veta ke Greca. live? 3700 veta. Ballkari. Në normal o rrushi. Dhe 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 në audiencë dhe në drek. Ishte ora 2 kur hyra live, kisha 2600 veta, na ka rënë. 4000. Bash familje. Po ta çoj 5000, ai merr direkt. Të e marrësh veti. Qa, Lucin, ndos ik bëj stetoskop. Po pse të ka fillu ty qef i madh tash? Ora ti për që bosh sikur je në i hajdar madh. Po s'kam thënë, Po kam jo, thënë, jam po ja jep e bë. Ja, tash. me sa ke pati, si dukem. Ku të kam pa unë? No, no, e, mos më ha muti shumë. I'm sorry se bëj shaka. Mos më ha mu po Je bëj far pilli sot, ku do ikësh çiko sot? Po, Beto. të kap kollovar. Po mos ika ne çiko se i shive rob se Po ku i këtë bytha jote? te kari, po unë them mos ik. Aty ik ti, si ke aty unë. Ku kanë e lokal hap, do hajt shkoj. Ikër aty se ka kështu, shisha. Po e ka shumë njerëz aty bari. Nuk e njerëz aty tash, jo, nuk ka Aty njerëz, kishte nuk ka njerëz se njerëz. pash se kalova. Po s'ka se di unë se ke urë. Po kar, kalova tash i Qi kishte ato që njerëz. ke aty ikin çingo tash. Po na plasi kari nëse ku ikin ato, unë them kishte njerëz me shku unë ti thu. Arrim këtu. O, ku? Këtu. Te kjo? Okej. Fute këtu thuaj asaj gocës. Pse këtu s'ke? Ku është kjo? Po le të ketë. Këtu thuaj asaj gocës. Ej, ku vajti re? Ha, kapu. A do të rrim të pim në gjë? Pinjolli. A do të rrim të pim në gjë? E, ku do ti? Përshëndes Pinjollin, Okej, ta Pinjollin, lash love you vendin so aty me much. parku. Parko. Goca mos më ngacmoni se është e martuar. Pinjolli me mua. Hec bëj dhe e rrethin. Beti të ngacmu femrat ky, më e goce, Sa e goca. mirë që e ka. A ke shumë që e njeh kët? Po. Sa? 2 muaj. Po të shifsha rracë, po pse s'ma ke njohur? Ej! 2 muaj, më fal, fal. Se i ka bërë Fal, cica. fal, fal, Po fal. goca. O, Se fal, më fal. të mëdha e ka Ej, këtë mos cica bëj sa kështu të se jam femër që takon Mos ky. kap kështu se jam burrë i martum tash i me nuse se i qive nuse Më shumë ka cica ky se sa ato që merret Greca. Goja sa e mirë që e ka me syze, marova, o vlla. Ai, po e kapa kët, më rob shtëpi jap direkt dorëheqjen nga TikToku. Qa kap ti, ti kap bythën në gomajt, kap ti, jo. Se desh e them e kar. O, mas më thuj mua ashtu se ashtu është emër vetëm emër jo. Mos e jep emrin tënd tjerëve. Ata mi jep ta mbyllim live-in. O çuna, Ika po vim live për pak. Okej, Ika se po vim pak. Ma bëni follow të gjithë se do futemi live për pak. Po do fim bythën time, unë do ikim me daj cinko, këtë futet do ikim pjeshtetit. Po njerëz shifni ky shok fitim, sepse do brell. O gëtë do më bësh të fotot e makina, po ej! Çfarë ma keni? Mama, a ke nxjerr gjokse me ta parë? Po e kam nxjerr për ne, jo për i dy robt këtu. A Ah, jeni kështu ju se këto që në nxjerr.